Dashur miq, tani kemi ardhur në qytetin e Durrësit, tek zoti Leonard Çika. Leonardi prej shumë vitesh është mbashtues i kanarinave, por është fokusuar tek kanarinat e ngjyrës apo jo? Kanarinat e ngjyrës janë kanarina që mua më afrojnë, dëshirën për të punuar sa më shumë, edhe më çlodhin. Gjithë kanarinat janë kanarina kenge, por në qovë se i kalojnë në varietet e lartë, quajnë kanarina që njënë në kanarinat e kengës. Kurse këto arrinë deri në 7, 8 variacione melodisë që mund të gjojmë nga kanarinat e ngjyrës. A mund t'i bëjmë një prezantim kanarinave që keni këtu, racave të ndryshme? Fillojmë nga kanarinat Red Factor. Kemi Red Factor Alfa dhe Red Factor Vita. Dhe me thërë A edhe B në gjurë Shqipe. Po e kuptojmë. Kush ndryshimi i njërit nga tjetrit? Ndryshimi i njërit nga tjetrit janë, sepse ky është shumë i kuq, është i gjithë i kuq, kurse ai ka disa pak më i zbardhur. Pak më anës të bardhur. Anës të bardhur. Që të nxjerrim një racë të njëjtë, nuk mund të kryqëzojmë dy lloje A dhe A. Do kryqëzojmë anë me benë, edhe benë me anë, ta ma sjellë. Gjithashtu kemi dhe Bronzato Intensio. Ky është emri i racës. I racës së zogut që konkuron ose në gjuhën shqipe që mund ta quajmë dhe gjinie në Shqipëri, është ndryshku. Kush është e veçanta e kësaj race? E veçanta e këtyre është që kemi edhe këtu kemi të njëjtin gjë si në Red Factory, por kemi anë dhe benë. Këtu kemi të kalkuluar shumë të zezën dhe të kuqen. Me pak tu kemi të anasjeltët, tu kemi të kuqen dhe trupin kurizin me pendën e zezë. Kemi një racë tjetër? Raca tjetër, unë nuk konkurova me atë racë, por është edhe ka qenë pasioni tim, që janë mozaikët. Tani, kush është dallimi? Raca mozaik, çfarë nën kuptojmë? Mozaik kuptojmë se kemi të kuqe me të bardhë siç e kemi këtu. Kemi të bardhë me të verdhë. Kemi të bardhë me kafe. Kemi me rigë që konkurojnë. Janë shumë raca që konkurojnë në mozaik. Tu kemi pregatitjen e ushqimit që është suplimentar për kohën e shtimit dhe të japi ngjyrën zogut që duhet ai. Kjo është një ushqim që ka disa variatite brenda, ka frutën, ka vezën të bardhën e vezës, ka vitaminat e ndryshme që nga A dhe D, shumë vitamina Epsilon e njerën e tjetër. Tani ne do bëjmë pregatitje të veçantë për kohën e mbarështimit. Atëherë, fillojmë. Kemi dy vezë të qëruara. Me që neve përdorim vetëm të bardhën, të verdhën e ndajmë veç. E verdha pse hiqet? E verdha sepse në zogu, po të ajë vezë e shumë e mirë për të rritur proteinat e zogut në shti, në qiftin, por ne konkurojmë në ngjyrë. Veza e verdha e vezës i jep ngjyrën e verdhë pendës. Kështu që ne eliminojmë. E prish pigmentin. Ne shtojmë ato proteina që ka e verdha e vezë, i shtojmë me disa proteina të jashme. Tani do të shtojmë karofilin. Karofili është bimë që këtu ne kemi farën e kësaj bime. Kjo bimë rritet në Venezuelë dhe fara e bimës qëndron 3 muaj në pemë. Duke ngrënë zogu këtë, rrit karotenin dhe jep ngjyrën e kuqe. Do ta shikoni dhe në përzierje tani, do të filloj të bëhet e kuqe.
Pra neve përpiqemi të krijojmë atë ushqimin siç e ka zogu në natyrë. Në natyrë, në natyrë, në Venezuelë. Për të arritur shpërbërjen e saj në gjak, neve përdorim dhe vitaminën e arës së kokojt. Ara e kokosit, duke pasur yndyrë të tepërt, bën shpërthimin e karofilit në gjak. Ndihmon në shpërbërjen e karofilit në gjak. Që zogu të përthithin ngjyrën. Se gjatë kohës së beharit, zogjtë të hanë më shumë proteina, yndyrna, duke ngrënë dhe farën e karofilit, bën shpërthimin e tij në gjak. Dhe i jep ngjyrën e pendës së kuqe. Dhe kuqe. Do t'i shtojmë edhe një çik vitamin C. Vitaminën C, zogu në natyrë merr me bim nga më të ndryshmet. Neve do ta përdorim me lengun e portokallit. Tanë bim darje. Tjetër se si ndikojmë tek ngjyra e zogut? Duhet i krijojmë ambientin e natyrës. Ambienti dhe krijimi i natyrës është në përmjet dritës dhe të diellit. Dritën e diellit ne arrim me llambat në omë, si mundi quajmë. Dhe enën e arrim me llambat e vogla të verdha. Ajo komandohet në përmjet një aparati. Këtu, ky aparat bën shuajtjen dhe ndezjen e dritës në orën e caktuar që i vëmë neve. Po, momentalisht, momentalisht kur e keni ndezjen e dritës? Ndezja e dritës momentalisht është në orën 7. Do mëngjesit. 7 të mëngjesit do ndizet llamba e diellit. Por ndezja e llambave të tjera që do bëhet graduale, do ndizet që në orën 7:20. Pra, është ajo ndezja graduale, si lindja e diellit. Siç lind dielli, llambat e verdha nga qiri që mund të themi janë për natën, për kryer aty, fillojnë dhe ndizet. Në momentin e ndezjes së tyre maksimale, shuhen ato llamba dhe ndizet llambat e diellit. Llamba e neonit. Do të thotë që juve po i krijoni zogjve ambientin sa më të madh. Ndryshimin e një stine. Stines. Që këtu të jemi në kohën e shtimit, të fillojmë në kohën e shtimit, se zogjtë zakonisht fillojnë në shtimin e fillojnë mezi majit dhe deri në gusht. Atëherë në mesin e majit neve dielli na lind në orën 7:30 6:30. Kështu që maji do ta sjellim në shkurt. Që të sjellim majin në shkurt duhet të rrit ditën. Rritjen e ditës e bëjmë anë të aparatit. Okej. Ti krijojmë natyrën. Shumë interesante. Do të thotë që për të mbashtuar sa më shpejt zogjt, nuk presim derisa të vi maji. Ndërhyjmë tek aparati, e krijojmë atë zjatjen e ditës gradualisht. Gradualisht. Që të zogu të ndroj pendën sa më shpejt, që unë për shembull dua ta ndroj brenda muaj, çfarë bëj? Bëj zvoglimin e dritës. Zvoglimi i dritës një javë nëse ja kanë zvogluar dritën, zogu e kupton që po vjen dimri, po afrohet dimri dhe po zvoglohet dita. Edhe bën rrëzimin e pupllave sa më shpejt. Kjo arrihet me zvoglimin e ditës dhe me banjë të ditë banjë, që të lajë zogut ditë për ditë. Sepse në dimër zogjtë janë më të plotë. Janë më të plotë. Gjemi... Edhe kur fryen, marrin ajër dhe nuk jyn e ftohta. E fryet ajër dhe i pak i fryrë që të mos ftohet. Pra ne i stimulojmë pak dritën, dritën që zogut të marrin pamjen që ka në dimër. Shumë interesante. Pra duhet një punë goxha, po të kesh pasion dhe dëshirë, çdo gjë arrihet. Do të kalëm në dhoma e fembrave. Tu i keni lënë disa zogj së bashku në një kafas. Ndërkohë meshkujt ishte secili në kafazin e tij. Secili në kafazin e tij, po. Pse duhet bërë ky ndryshim? Të
Tani ndryshimi është që mashkullin duhet të kemi sa më të domthonë të ardhur në afshin seksual. Edhe atje kemi zmadhuar ditën, kurse këtu e kemi ditën akoma të vogël dhe temperaturat i kemi pak më poshtë. I kemi 13 deri në 18 gradë. Kështu që femrat janë në qetësi. Quajmë sikur janë në gjendjen e dimrit. Më kupton, për të mos ardhur shpejt në afshin e tyre seksual, janë në dhomë më vete, duke mos dëgjuar cilësrimat e mashkullit, këngën e mashkullit, ato janë të më të fjetura. Bravo. E kuptoj. Shikoj që pas kanë vendosur edhe këto patjetër femra që zogjt kanë bërë banjë apo jo. Patjetër një tre herë në javë zogut duhet të lahet, edhe sidomos femra. Të dashur miq, tani ndodhemi në një dyqan të kafshëve dhe të shpendëve këtu në Unazën e Re në Tiranë. Jam këtu me zotin Hysen. Përshëndetje. Përshëndetje Hysen. Atëherë ne kemi ardhur në dyqanin tuaj për t'u njohur me ato raca kanarinash që shiten sot për sot, për çmimet që kanë, specifikat që kanë dhe për disa detaje ndoshta se çfarë kujdesi kërkojnë për t'i mbajtur në shtëpi në momentin që e blejmë një zot. Atëherë në racat më të mbështruara të kanarinave që kanë filluar sot në vendin tonë është quhet kanarina e vendit, ose me përjardhje na korça. Po? Një kanarin identike të paktën që mund të ketë 150 vjet që kultivohet atë ne. Kjo këtu. Një. Është kjo këtu? Po. Ku dallon? Kush është specifika? Dallon sepse është i holl, është i gjatë dhe ka shkupull shkurtër. Këtu në kafaze, çfarë shohim? Këtu në kafaze, për momentin kemi një racë që quhet Slavojar, janë këta këtu. Është kjo këtu, ëh? Një rast tjetër janë të kuq bronzato që janë këta këtu. Shikoj këto kanarina që janë edhe me një si kapele mbi kokë. Ato raca kaslyce. Kanaruna me kasluc. Në lidhje me çmimet, sa variojnë çmimet për një kanarin ose për një çift? Këtu ven femrat në 1000 lek. 1500 lek ose meshkut 2-3000 lek të reja. Specifikat janë sipas këngës, ngjyrës, mosës, racës, seksit. Se vuajnë një mashkull me një femër nuk shkon njësoj. E zem se kemi blerë kanarinën. Çfarë na duhet për ta mbajtur sa më mirë në shtëpi? Atëherë për të mbajtur kanarinën duhet të vënë një kafas të tjetë i kushteve normale, që kanarina mos ndihet keq. Kush është një kafas që e quajmë normal? Do të thotë normal, mund të jetë një kafas i këtu. Ai kafas i atje. Ka kafazët. Mbas ka fazën e ushqimi. Ushqimi. Ushqimet duhet të jenë shumë cilësore. Kemi këtu besoj disa nga lloj ushqime. Ka ushqime mishela të gatshme që vijnë për kanarinat. Ky është mishela e gatshme për kanarinat. Po. Por ky është thjesht për kanarin. Mbas ushqimit ai duhet të ketë një gop ujë, që zgjan ujë duhet të ndrohet ditë për ditë. Po. Ushqimi duhet të jetë ditë për ditë i ndryshëm. Se do të limisë sepse zot kanë farat edhe lënë gëzutat e farave. Do të shurim ushqimit. Tani, ushqimi, sa i kushtueshëm është për të mbajtur kanarinën? Nuk besoj se do të jetë shumë, 1 kg ushqimi deri në 200 lek. 200 lek, të reja? Të reja. Kanarina, nga që zok që rrinë në kafas, i kërkon dhe disa kushtet të tjera. Do thot që ne do t'i dhem kalciumin, ose rerën që i shuajmë në ndryshe, edhe një loj paston qinë tjetër. Ky është kalciumi. Ky është kalciumi që kalciumi. Këtë si e hedhim? Me përzihem me ushqimin? Jo, pyrem me vete me enë të tillë. Po. E mbushim këtë edhe vendosim mbi çik të kanarina. Dhe kjo nuk lëviz. Duhet të jetë pranishme gjatë gjithë vitit kalciumi te kanarina. Po dhe këtë ka të nevojshme për tani për shëndetin e kanarinës. Për shëndetin, baza e pendës është kalciumi dhe kjo i intereson shumë. E kuptoj. Sidomos për pendën. Që të mos i bien pupla. Pastaj kemi edhe pastocinat që janë e kuqa, e verdha. Këto për çfarë shërbejnë? Këto janë, ky është përbes ushqimor. Përbes ushqimor dhe
Po ngjyra është sipas variacionit të gjysmës kanarinës. Nëse kemi të kuqe i vëmë pastërsinë e kuqe, po ta kemi të verdhë i vëmë pastërsinë e verdhë. Do mos i prisur bukurinë e pupllës. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një tjetër emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.